Po pse kur sekul mund të jetë gjë e drejtë. Bëhet më i mirë duke bërë kritika masive, vetëm bëhet më i keq. Po ne kjo është detyra jonë. Ne duam, s'duam këtë sistem drejtësie që e hidhur ti me këtë do përplasim. Çatori është kjo që çatori është kjo që. Ore ka i madh e i vogël. Çatori, kjo është. Ne marrim me të mirë gjykatës ja ta të mirë. Asnjë i madh e i vogël. Tani kjo është privilegje. Ne i paguaj, ai paguon vetë ajo privilegje. Kjo që thash unë është diçka që ka rrit gjykatë për pesë drejtësi. Para tifoz lekë gazetar. Prokurorët e spakut kanë privilegje që as kush nuk bot. Ta marr me përgjithësi është të bash, nuk ka privilegjet. Ai privilegje është justifikuar. Spaku? Po shko bëhet ti. Privilegje që rralli kanë prokuror në po. Do ti po më thua që kaq nuk mjafton për do ta marrë. Po shko gjyqit të çajin me çake edhe të thon do të vrasim sa dalim. Shko bëje, bën dot për ditë. Edhe ata e meritojnë atë tretë. Avokat. Po pra se nuk e bëjnë punën thjesht. Në botë gjykatës prokuror vriten nga krimi organizuar. Po, po pse nuk e meriton sakrificën në këtë rast? Po pra, po nuk është Shqipëria. Shqipëria nuk është kaq problematike sa po e bën ti. Është më shumë se sa rrezikon jeta gjyqtarëve dhe prokurorëve. Është më shumë se sa më lutem. Ka pasi shtak. Është se dhe mua më kërcënojnë kur flas këtu. Nuk kam asgjë. Mafia dhe krimi. Nuk kam asgjë. Po ai të mbron. Jo, jo, po jo, jo. Nuk më mbronin mua fare. Jo, ai të mua më kërcënojnë edhe krimi në nivelet e Italisë jugut në vitet 60. Dakord, dakord, pa gjyqtari do. Drejtësia është aty prokurorët. Në raport me drejtësinë italiane është 0, 0. Zero me bish. Dakord, zero me bish. Kur keni hallë do shkoni, ta do gjyqtarë për të përmbushur detyrën. Nuk ka njerëz që ka nevojë për gjyqësorë jetë. Po nuk është hallë logjike që ka mallku vetë. Ky vjet përpara nga burgu. Se do të bëj der muaj. Ironimi drejtësi ton. Do bëj der muaj. Jo der muaj, do të bëj detyrë. Ai bën detyrën vetë, sa bën mua. Po pra, po ai merr përsi. Ai e bën emër të shtetit. Ti jap drejtën ty. Ai nuk është. Ai merr përsi për një risë të jap drejtën ty. Ai që bën detyrën e prokurorit atë. Do marr risë flas këtu më. Si urdhëro? Edhe unë marr risi flas tu. Po çfarë risku merr ti? Çfarë risku? S'merr ni risk pse e krahason riskun do me tati një lloj? Seriozisht e ke? Po asjo apo absolutisht, seriozisht e keni ju? Ti krahason vetëm një lloj me prokurorin e spakut të rrezikut që më? Po gjithë marr risin punë që bëj. Dhe unë pas të një kriminal. Po varësisht riskut. Kërcënohem dhe unë kur denoncoj një krim kërcënohem. Por ndryshe nga prokurori, unë nuk kam as bodyguard. As mbrojtje ligjore as gjëfare. Jam i pambrojtur. Po se s'bën as 100 na aty more. Po çka ka bërë më? Kë ka dënuar më? Çfarë është bërë këtu më? Po kë ka dënuar më? Kë ka dënuar më? Ata i kanë pritje ambasadës, më kanë pritje, kanë kinema gjithë ditën më. I kanë pritje, i kanë darka mondane. Ke ko, mund të bësh prokuror, shko prokuror. Ja po ta them ty. Kryetari i Spakut nuk ka pritje në Tiranë. Dasëm, dasëm, pritje, legurim libri, koncert, opera pavajtur. I vetmi person që nuk shkon asnjë, mos e ngatrom ato që ishte, mos e ngatrom. Ah, jo, pse ai që ishte nuk quhet. Po s'lidhje ka më. Se si ishte ai? Ai nuk quhet, e kemi fshirë atë që ishte. Ore kryetar. Ai që ishte nuk kishte pritje dasme. E ashtu e ka menduar. Berberi, librarie, po mos ishte edhe ai. Sa shkelje bëri? Bën jetë mundane, pra, ndryshe nga shtuat ti kush janë. Sa shkelje bëri, more? Asnjë asnjë, po ti po thua. Jo, jo. Kupton? Ju keni qejf me jetën si kapitalista dhe flisni si komunistë. Kupton? Ky është koncepti. Po si komunist. Po se ky është koncept komunist. Po ti po thua si ti po flet si komunist, mos e kritiko. Absolutisht ja. Po e kritikove, nuk lejo të kritikosh drejtsinë e partisë. Ja, ja. Nuk lejo të kritikosh atë sistemin. Dogma vetëm komunista, ata se duhet dogma flisni. Është komunist. Kret me dogma. Hajde vim sa pikë. Dogma. Dogma janë këto që thonë. Unë ka di për der atij drejtësisë partisë. Jo për der, më kush ta. Unë nuk do të, po ti the mos e kritiko. Jo, ta marrim me të mirë the ti drejtësinë. Jo, po abuzon me fjalën. Po, ata po rrezikojnë jetën. Kush e ka rrezikuar jetën? Kush e ka rrezikuar jetën? Më thuaj një atentat nga një prokurori, nga këta. Më thuaj një herë që është rrezikuar jeta. Ne duhet të gëzohemi kur të ndodhe atentati. Kush rrezikon jetën? Në Itali rrezikohet jeta, në Francë rrezikohet, në Gjermani rrezikohet, në Kolumbi rrezikohet. Ku i kanë pritur? Ku i kanë pritur? Ne na kurim me libra. Po bëjmë punë natyrë dhe hajde folim. Unë bëj punë natyrë. Po shkoj bëj, përvojë. Unë kërkoj llogari sepse ata janë pushtet. Ne jemi në punë. Dhe unë si media kërkoj llogari pushtetit dhe kam për detyrë. Rera hat se duhet të jesh shumë i fortë për të bërë punë natyrë, më besa. Po ata s'bën asgjë më. Po ashtu. Do të them unë, nuk kanë dënuar askënd. Po, po, ashtu. Farë, ma, asë kënë s'kanë dënuar. Presojt, mos kesh punë me drejtësinë që ta kuptosh. Asë kënë s'kanë dënuar akoma. Po, duhet bëjmë dhe kritikën e... Asë kënë s'kanë dënuar. Ata dridhen para pushtetit. Po, pra, po, por nuk është mënyra për ta rregullu sistemin duke masakru... Sinkro... Drejtësia është drejtësia. Edhe këtu do e mbyll me parantezës e zgjate qik shumë, do të marrë shëmullin rastit të dënimit të Ben Frokut. Ka qenë një nga procesin gjyqësorë më spektakolar, por me dilin tim si avokat, me sa e kam tentu ta kuptoja të dosje, vendimi i shkallës parë që nxorja me Frokun pa fajshëm ka qenë shumë i drejtë. Vendimi i apelit në trysninë e publikut ka qenë vendimi i gabuar. Ama në perceptimin e publikut duket sigur u dënuar me Froku. Dhe këtu kënaq publiku. Unë si avokat nuk u kënaq fare, se thash këtu s'ka drejtësi. Edhe një herë. Sepse prokuroria duhet të dështonte si rregullat proces në atë mënyrë si e ngriti procesin. Dori, në të mundo gjëra. Nuk më analizë juridike këtu se unë se kuptoj këtë gjë aty. Unë them, ja pra edhe kon mua nesër, unë do shkoj para një gjyqtari, do të them, këtë drejtim të shkojë. Dori, po ta marr për të mirë qen para konvizionit ton, por kam një pyetje si qytetar. Më thuaj politikanin më të lart, më thuaj politikanin më të lart dënuar sot nga drejtësia e re dhe kriminalin më të madh të dënuar nga drejtësia e re. Më thuaj këto dy gjëra dhe unë gjykoj vet.
Okay. Kaj dua unë? E para unë nuk jam në i fansi drejtësisë re, me thënë drejtën, dhe nuk e quaj efektive. Saj drejtën? Ore, ju po thoni, shiko, edhe njerë, vetëm për bisedë, ju po thoni që ne po ndëshkojmë shumë se ç'duhet. Dhe unë bie dakord me ju. Personat të ndëshkuar. Mbaroj pra se personat të ndëshkuar. Kuptova, më kuptova. Politika penale. Ju thoni që ne po mbi ndëshkë drejtësia re është bërë agresive. E lufton krimin kudo, ndëshkon pamshir. Dhe unë kam i pyetje. Jam dakord me ju. Keni të drejtë juve. Më thoni politikanin më të lartë që ka dënuar pa mëshirë drejtësia re dhe kriminalin më të madh. Kjo është pyetja ime. Ky do të ishte tregusi që ka. Është nga tregusi. Pse? Po sepse ata janë ai duhet të mbledhin vend. Ja, briti sekond. Ta them është tregusi. Sepse kudo në botë, kur bëhet fjalë për pandëshkueshmëri, pandëshkueshmëria zakonisht ju përket të pushtetshëve dhe të fuqishmëve. Prit më se brenda vitit do kesh disa shembuj. Pra, kudo kur flasim për njerëz pandëshkuar janë ata që kanë shumë para, janë shumë para të cilët mund ta blejnë drejtësinë jo duke bërë korrupsion, po se marrin ekspertizë të mirë, marrin avokat të mirë, dhe shumë e vështirë dënosh ata. Shumë vështirë ti kapësh ose nuk i bën me turtë vetë. Po pra, prandaj kur ne flasim për një sistem, kriteri numër 1 për gjykuar është të fuqishmit dhe të pushtetshmit, a janë dënuar? Ata ja përgjigjen si më të. Okej, në një vend prit, e mbarova, në një vend ku të gjitha raportet ndërkombëtare dhe perceptimi publik thuhet që ka një korrupsion të skajshëm. Okay. Në çdo cep. Dhe mbarova. Tahiri është i dënuar. Dhe mbarova ku pasuria e politikanëve me vila luksoze, makina luksoze është në mes Tiranës. Tani më thoni juve mua drejtësinë e pamëshirshme. Qofse ka një pjesë për cilën me të vërtetë duhet ta falenderojmë dhe janë bë punë të shkëlqyer që te krimet e rënda dhe sot si dhe mos paku për krimin organizuar ka notën 10 në kushtet që ne zhvillojmë. Për shembull, duhet keni parasysh që krimi organizuar aty për çdo ditë, ndoshta për çdo javë ke një grup strukturuar që dënohet. Themo që vrasin një tjetrin dhe që dënohen me ambasi bëjnë ai kripta dhe kapin më vonë. Ta vrasin një tjetrin më kush ka kapin. Janë për trafik narkotikësh. Organizatë kriminale akoma nuk ka vënë emër dëm sot në Shqipëri, është një gjë tepër e sofistikuar. Por duhet të them, nuk është tipologji sepse vetvetiu mënyra se si organizohemi ne nga pikpamja shoqëre e bën pamundur organizatën kriminale si një krim. Por në vetvete kuaj nga gjitha 10 vrasjet të fundit më të bushme, cili është arrestuar? Merë Ervis Martini. Të lutem. Merri ato masakrat, merri 4-5 masakrat e fundit, kuaj kush është zbuluar? Nuk është vrasja krim organizuar, domosdoshmërisht. Nuk kanë si më krimet e rënda. Po ç'a është? Krim organizuar është trafiku. Aty përqendrohet krimi organizuar. Krimi organizuar ka qëllim para, ata që vrasin Vrasjet që bën krimi organizuar janë kuadrat hakmarrës, kuadrat gjëra të tjera. Të trafiqe. Po pse çfarë është? Qëllimi i krimit organizuar 90% është ajo në fushkruj. 90% janë për trafiqe. Në fushkruj ku hedh ndonjëherë gjithë makinën. Jo, lutem. Kush krimi organizuar? Nuk bën vrasje krimi organizuar për në kuadrat aktivitetit të tij. Nuk e ka si aktivitet. Kjo është. Atë kam i pyetur thjesht, apo kam i pyetur thjesht. 7 vrasjet e bushme që ne kemi bërë emisione pa fund. Kënda këto ka zbuluar prokuroria dhe është dënuar. Pyetje më thjesht. Një mund vetëm. Po, jo, më nuk ka rëndësi, unë nuk po paraqitoj më. Po pyet. 7 vrasje, po janë zbuluar edhe 7 tjera, edhe 17 tjera që si diskutoni. Po ka pa fund dënim, vetëm mjafton që të thuani. Më thua një të bushme që zbuluar. Tanë nuk mund t'i them se unë vet avokat në një pjesë madhe këtyre proceseve dhe më janë ndërnuar edhe klientët e mi. Fakte publike, më fakte publike, fakte publike. Mos e ke për këtë që vritet vrasë një tjetër në zotërisë. Gjykatat nuk kanë zbuluar gjë. Jo çdo kush që vritet është patjetër pjesë e krimit organizuar dhe po them këto vrasjet e bushme që vrasin me edhe rastet e vrasin me sofistikuar. Do të keni parasysh që krimi organizuar nuk luftohet vetëm nga gjykata dhe nga prokuroria, është një proces që gjithë shoqëria duhet të angazhohet. Janë shumë elementë. Dhe kur ti ke një shtet, do bëjmë edukimin e popullit, po thua ti. Po patjetër do të jesh të mëzdosh. Mision tjetër për edukimin e popullit. Ne po jo, është se fillon edukimi që me ne. Po ne po paguajmë. Që me ne, fillon edukimi. Që me ne, që kur çkosh të investosh ti te një grop që s'ka lejë ndërtimi akoma dhe ti e hedh shkon edhe hedh lek, ti kontribon për krimin organizuar. Qofse s'do. Përveç se rrezikon investimin tënd, ditës të tjera. Pastaj unë. Përveç se investoj. Rriqem nga biseda. Jo, jo, mund të rriqesh, duhet të ketë lir, por kjo është ABC-ja. Rriqem nga kjo biseda. Senan. Pra qytetari mund të kontribuoj që një aktivitet kriminal të bëhet gjallë. Dakor, dakor. Po patjetër. Ndoshta e di ku e kemi morë balosin për ditën, zoti dash. Por çka sa interesante është. Rastin Tahiri, përveç sa ngjarjes që ndodhi, ne mund ta rimernim edhe pa u liruar ai. Pse? Patjetër mo ka gjithë drejtën. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, njëri pas tjetrit, kanë dalë në podiumet më të larta të Republikës së Shqipërisë dhe kanë deklaruar që Rendi ka realizuar fitore të shkëlqyer me drogat, me kanabisin dhe këto. Ambasadori Luqi i ku dhe në vend tjetër të gjithë si çike me radhë. Minut. Jo. Ata kanë deklaruar fitore të mëdha. Dhe këtë fitore, kjo dilte fitoria më fallso e mundshme në botë, dhe kur vjen puna, edhe ndalimin e njeriu më të rëndësishëm që drejtonte ministrin që merre me këtë punë, e dënuan
Bërë shpërdorim detyre për 120 euro të dhej. Që ai s'kishte shkonte në burg fare për këtë. Në qoftë se ti si ke provat që ai është drejtues i trafikut ndërkombëtar të drograve ose favorizues. Ose favorizues, në qoftë se nuk i ke këto, mos u tall me popullin shqiptar si me kafet e Nexhmi e Hoxhës. O zotrik, të po themi ne, se po themi gjëra afërsisht njëta. Po jo, po duke, jo po ne detyrë. Po zbulimi dhe ndëshkimi, jo, po kjo këtu aty dakord, po jo, po kjo është puna jonë. Kjo është, ne kemi të drejtë, ne duhet i themi njerëzve, ato që na dëgjojnë, çfarë po ndodh këtu në këtë vendore? Se kjo do rregullohet pas 100 vjetësh po aty avokat. Fatkeqësia, pas 100 vjetësh ne nuk jemi fare. Ja, më duhet ta them, fatkeqësia jonë, ne jemi një vend. Pasazi tani geografikisht jemi shumë tërheqës. Nuk janë pas 100 vjetësh. Disa nga rrugët kryesore të trafikut të lëndëve narkotike kalojnë domosdoshmërisht nëpërmjet Shqipërisë. Kjo ka bërë të mundur që të zhvillohen dhe lidhjet e pashmangshme me krimin vendas dhe padyshim është e pashmangshme që Shqipëria të jetë qendër e zhvillimit aktivitetit. I vetmi problem është sa të fort jemi ne për ta reduktuar, për ta ulur si fare. Por kundrazi vend në botë si ajo ka fituar ndaj krimit organizuar nuk ekziston. Nuk jam dakord me këtë gjë, se sipas kësaj logjike që u that, pozita gjeografike të gjitha tjerat, Greqia duhet ishte kurë qendra krimit të organizuar botës. Jo, e keni gabim. Është të gjitha rrugët tregtare, në të gjitha portet. Është e kundërta. Si e kundërta? Po se është e kundërta se rrugët tregtare nuk janë elementi numër 1 dhe janë numër 2. Një sekond, sekond, një sekond. Kokaina vjen nga Në Amerika e Jugut. Po nuk është, s'ka qenë asnjëherë Greqia pjesë e rrugës kryesore. Po Italia është më e thjeshtë për shkurmë. Tani çiko. Rrugët e vjetra janë Egnatia. A ka mundsi tani? Po mirë, rruga Egnatia e Romakës u boka droga me rrugën Egnatia. Egnatia ta tha si figurat. Tani. Se ti kujton se ta e rrugë vjetë të kalë, se na çuditë edhe. Ti më thua mua, megjithë Shqipëria ka një pozicion grafik, u bëthe. Greqia ka port, Greqia ka port edhe një herë. Të mos ikim atëre, se mbetemi diçka, nuk mund ta justifikojmë dot krimin me Po midis të tjerave, kjo është një arsye për faktorët kriminologjike janë pafund. Ne nuk mund ta sfidojmë krimin me padijen dhe mungesën e edukatës së popullit. Po dhaja është pozitë gjeografike. Nderuar, orëm çik keq. Ja të ju do të kaloj, do të kaloj. Jo, një sekond. Po. Kemi 20 minuta, duhet të koncentrohemi, kemi 20 minuta sepse në pjesën e dytë do të jemi me për problemin e madh të vështirë të Kosovës, do të jemi me profesorë nga Kosova, me kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, me Emri Krasniqin, dhe me ish-ministrin e jashtëm Enver Hoxhaj, dhe së bashku me dy kolegët e mi. Të koncentrohemi për të mbetur te problemi. Te ky problem, ky është një problem ku ne ngrem zërin fort, zotit Daci, sepse e ngrem zërin fort, sepse është një rast ku drejtësia dhe politika e para. Po dhe të huajt që vinë këtu, rinë 3-4 vjetë dhe janë bathin, talen me popullin shqiptarë. Tu është këtë po themi dhe të ngelemi këtu të kjo pjesë, të ngelemi të kjo moment, sa i mirë të aili nëse kishte zotri provat të qarta të plota që duhet dënuar për këto traficjet, po ti u tale me ne, duke... Presim gjukatën e lartë, ta thot fjallën e vetë, ajo e thot për... Ja do të shohësht dhe gjukatën e lartë, po... Zotri Rakipi, do më thënë se po të shohësht, ka i moment, do më thënë, nuk është reaguar kështu në momentin kur zotri aili... nuk do një fajshëm për akuzën e trafikun të rëndëtar të drogës, që nuk reagohet kështu kur ka munges të hajtimeve të zyrtarëve të lartë, si që thotë e zotit se Jamini, po, është e vështë vërtet, reagohet shumë ashpër, momentin pikërisht kur i ngelen dy vitet e fundit Samir Tahirit, që më pse si bën kur. Pra shive kush reagimi. Jo, ka një keq kuptim avokat. Ne kemi me Samir Tahir. Flas nga ambasadori. Ne kemi me drejtsinë, ne po marrim skuqën. Ne kemi me drejtsinë që është tallur me Samir Tahir. Edhe ambasadori vetvete del dhe deklaron. Jo, s'kemi gjë me Samir Tahir. Është një gjuhë më të ashpra të njëjtë një ambasadore, ajo e përdorën këtë rast. Ne kemi kuptimin se ishte ministër. E çan tha ajo ne? Ku dhe çfarë? Do të marrë misionin dhe unë s'kam kuptuar çan tha. Dokos. Ore kuptot dje nga ajo çan tha. E ka dekriminalizimi për 20 vjetë s'ku dhe do të politikë. E pranon që... Ajo pranon që reforma në drejtësi nuk ekziston. Kjo është kjo shqecimi malë, se nuk neti dhe 2 vjetë tjera në burgë, dhe më thërë... Jo, nuk është... Kjo për mua është një shëmbull që... Ajo, thasë, zgudzën, pejgjim pak mundi janë se na... Kjo është një shëmbull shumë i dukshëm, se drejtësia e re duke qanë fare kokën. Shumë i cërë.